Edhe pse çka po atë, po është. Jo, kur gjë ekzistojnë, se tash mite të i përmend, do të një mit tjetër që thuhet se njerëz besoj e keni dëgjuar dhe ju që nëse sjen të afërt në pushtetin e AK-s nuk mundin me fitu të ndera. Për shembull. Edhe kanë çuni argument që thonë zërimi rrugës martir të kombit, hyrja perëndimore e qytetit, vlera përgjithshme e projektit 1.400.000 euro, fitues Orfa Group i njëjti që ka fitu edhe në Deçan, të nderi në vlerë të 780.000 eurove në komunën e Deçanit për ndërtimin e rrugës në Bjeshkën e Madhe. Pra një ka fitu në Gjakov që u dheqet prej AK-s, një në Deçan që u dheqet prej AK-s, edhe këtu për e lidhin këtë, masi kem temitet që nëse nuk je i afërt me AK-n, smer të nderë. A është mitë prapë? Prejt, ju, kjo është rren. është rren. Si ato kompani që i përmenda ma përpora, jënë mështetëse financiare të parat që i përmen, jënë mështetëse financiare të opozitës jeme. Shem, poster. Poster. Edhe marrin pjesë në për tubime. Marrin pjesë në për tubime të kundërshtarës jeme politike. E i paskën fitu të ndera. Që më ta demantur rre. Jo mërë që Berisha kom, i ka tre të ndera që unë i gjithë, ta Marisa shë për këtë Viktori kom. U mund është me i gjithë. Edhe është edhe vizion plus. Do të të gjithë kompani cilat janë... Kjo Orfa është e opozitës? More nuk e di, une, po që ata që i përmea në ti, unë për të thëmë, ti tha smerë të ndërë, unë për t'i kalzoj që i ki në foto me oponencën e egrë të emën edhe i fitojnë të ndërat. Prap, rena e 652. Për të ndojnë njëjtë se dhe Orfa ka fotografi pronari me Ramush Aradinen, për që ato ja është trova pytin... Po muin mukon, Gjevdet, po ini të e servu popullin me shumbrë me palavra, në dëgjom. Po që të kalzojnë pëse në palavra dhe lem të apërfundojnë që palavrën që pëtë thëmë palavrë. Atër po kalojnë të ajë që ka thonë 2-3 milioni kemi zgjith. Ski nevoj ti mi mbrojt kompanit për shkak se. Kemi projekte, po si e të mlonë mi përfundu fjalin. Shumë palavra gjinje. Po më qëtë në situatë që shumë palavra gjinje. Si e të dita dhe si e të lonë në palavra gjinje. Së mëjmë u bo dhe me dashtë në të Falidhje të jetë të fërmë. A ma bo në pykjen. Shkoku se si të jo përgjësi e kretarë komune, a njën të të ndodhë, që të jenë të të fitu të ndërë, kom shetë palavra kush dhe në opozitën, do të tëtë, i pas këtë do kompanit si pas kësaj, se dhe kjo Orfa, grupat atjerë përthojnë që është e juja. Mose dhe pro, mose dhe pro, e më vete dush mi prit përgjegjen. Jo me në thonë palavra zi. Po i ebre? Jo me dush me këtë i përgjegje. Lartë, mu i me thonë që një minut dherë në fund. Gati që ka eskalu, po... Për pak. Po dhëmë kështu. Kompanit aplikojnë për tender. Me bu me pas kompani që nuk jënë të knaqë, na qojnë në shëpë, edhe na metë me muj atje, edhe ju je po shëpëja. Nuk mujim na me vendos arbitrarisht kuj mi adhon tenderin, për shkak se konkurojnë shumë kompani. Nëse kompanit që kanë konkuru nuk jënë anku, procesi ka qenë regullë. Muni me folë që adon ju, muni me qpik situata, unë për të thëmë që në Gjakov të ndera fitojnë kushdo që aplikon edhe që i plëson kushtet. Ja është termin. Bile, bile. Komuna Gjakovës e ka maksimumin e pikve si pas usajdin transparentës të prokurimit, të partë jemi. Komuna Gjakovës e para në Kosovë ka njës me i publiku kontratat e prokurimit krejt, se kërkur si ka publiku para nesh, asë jo. Na i kem publiku me vendim temin. Për me ikë prej qëtune insinuatave që kryohen. A mullet një kompani me i fitu 5 të ndera pobre edhe 6 dhe 7. Se s'muj minal. Êshtë përzizë, shumë në letë. O nuk muj minal në adhe me desht. O edhe diskutimi i kështë të t'jopë komplimet për transparencen se këto janë në faqet komunës Gjakovës. O s'dipë se mullet për t'keshti. Po jo, e pytja është me insinuat. A o kjo ju i, pytja jo të ke, a mullet me marë të ndera dikur që nuk është Se unë e se të mitë ato shumë. Po ti kur i përmen këto mitë, e to jashti në kry dikuj, Gjevdet, edhe unë kom edhe vjetë ma shumë se ti, edhe përvoj ma shumë se ti, edhe kësi trika di ma shumë se ti. Ja, trika të lësë si këmë përdojrë. E dhe mirë është mi krahasu nëse po e mërë si sfit hopën ose ju. E dhe kemi me vazhdu mi krahasu jashtë terminit krejt, një minut, po supozojmë që me asfaltë mshele, nëse kanë me vazhdu projektet, është diçka ma e madhe që ka të bëj jo me udhë, me hekurudhë. Një minut. Si pas gjitha gjasëve vendimi për hekurudhën, është marë fizibilitetin duket që është kryo, se është para përfundimit. Hekurudha që lidhë Kosovën me Shqipnin,
edhe në vitin 2019 ka qenë njëjta ide, edhe në vitin 2021 në shkurt, fillim shkurtit vitit 2021, që kalon Shkodër edhe del në Qafmorin, në Gjakov edhe vjen në Prishtinë. Por kjo është varianti që ka mbi zotnu edhe po besoj që është ma fizibil. Për Shqipninë definitivisht është ma fizibil, se e ndjekin luginën e Drinit edhe liçenin e Firzës, që është në 300 metra elevacion, përderisa opcione tjera janë në elevacione shumë më të larta. Fjalë tjera mundet më konfirmu si vjet që kalon në sejo e Kurudha ka Gjakova. Sipas gjitha gjasave po, po më duket që kryeministri i Shqipërisë ka konfirmuar që ka edhe dakordancë me qeverinë e Kosovës, dhe po duket që ky fizibilitet ka kalu. Është lajm jashtëzakonshëm për gjithë Kosovën, absolutisht për gjithë Kosovën, po është lajm shumë i mirë edhe për Gjakovën. Po është lajm shumë i mirë, po ta shtoj edhe këtë pyetje, domethënë është desh kësaj qeverie 3 vjet për i plan fizibilitet, edhe kjo është hajgore. Po, e, që, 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 që.